Ke çeni çura, çeni çura, çeni çeni. Jemi këtu ha, duke po rrethim. Po. Domethënë ne po rrim këtu, bëjmë mohabet, po rrethim do të bëni aty. A e ti e me varg valla. Rrethim nuk është se po vjen ai një po na sulmon që ta rrethojmë të mbrohemi, po. Jemi duke rrethu me rrit. I ka ngel rrethin gojë domethënë edhe Nu ca tjetër, do të thënë, jemi duke edhe rrjetat me rrëtu gjithë në tjetër. Po vunë atje, pra s'po marrë vesh që po thejmë, t'ishtë po bërë një rrëtim me rrjet për t'ka peshë. Shkur pare. Se i kemi ngejtë pa hangër, no? Po, se s'kishim lek me shku me hongër tre nga këto restorante dhe plajë, t'je se janë shumë shtrejt, ha? Po. Dhe peshku me feset e shmëdet, jo dhe restorante. Ta më ndimoj, jo! Kapja varke. Ej, ca vujtjet! Da të regjim mirë, do të regjim për pak, do se vitme së përroj kaj. Këtë jetëri që bëtë gjithë punën e atyre tjera adhej. Të drilë zi gjerë. Jepi. Jepi shumë i tezës. Jepi. Terezliti, ja, shtu që një tezës, jepi, ja. Mëndere, olë baj djallë tezës e kanë punë e vështinë. Po të kupe drejta. Rezistenca këtu, në të plajsh, kur borë rëthime ndryshme, si të mos kur dilë për gjuj, do më thonë. Këtë plaku kështë ishte më bërë? Ashtë me nëja? A shpër një plëgu? E ka palë që kemi kapë shumë petë dhejta një, po posë kërë për në limonë, që t'hajna i tërshë. Ma se hapim i qepo, dhe këtë. Kini vjetë e i shqiptarve, këtë më? Këtë më bro? Në falje, në... Po, ashtu, ja, kërë. Kemi borë sa i nërë. I qipa serios, o... Ash. Ka pe qikë, më dha, e. Seriozisht e ke? Ti vetëm vetëm, më i fortë jam. Jepi jake. Po po të i dhonim. Më na të pro jake. Si si flet kasile ka një notë vetë vetëm, unë vetëm. Peshkur vetëm unë e zalla, këta tjerët janë kot. Nuk e di, janë dy raste që bo robi kështu. Tu më peshkim edhe... Eca të jake. Si më shko me e për ti i gjumë, tu vri. Si vetë, i tek pullë, plaka, si vjen keqë për vete? Si vetëm. Po i ku një më Hapo. Çekaj, mazë, video për ti. Nëse ka dini. Po tamam, i drilla do. Çe ishte? Povën, o vëllasët, morën peshkën, o vëllasët, peshkën!